Shefi i Zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Aivo Orav, ka thënë se përfaqësuesi i lartë i BE-s, Josep Borell, ka rekomanduar heqjen e masave ndaj Kosovës, ndërsa diskutimet po vazhdojnë me anëtarët të Këshillit. Orav ka theksuar se BE-ja ka marrë një hof të ri për zgjerimin e saj, mirëpo Kosova dhe vendet e Ballkanit Perëndimor kanë punë dhe çështje për të zgjidhur në mes vete. Adhirimi në BE është një çështje shumë e rëndësishme për BE-n, është obligim të përgjigjet historisë. Sot lufta është kthyer në botë me luftën e agresionit rus në Ukrainë. Ky hov i ri për zgjerimin është mu tani në kohët e fundit. Kemi hapur negociatat me Shqipërinë pas shumë viteve punë. Pasi të adaptoni reformat në përputhje me agjendat e BE-s, ne do t'ju mbështesim me fondet. Kosova dhe vendet e Ballkanit Perëndimor kanë shumë punë për të bërë, edhe duke zgjidhur çështje me njëra tjetrën. BE-ja nga ana tjetër tregon zotimin ndaj jush dhe përmes asistencës financiare. Ndërsa ka folur për sulmin e Banjskës, Orav ka lavduruar reagimin profesional të policisë së Kosovës. Ai ka përmendur dhe disa fusha ku Kosova ka shënuar progres të mirë, disa të tjerë ku ka nevojë për më shumë punë. Sa i përket sulmit në Banjsk dhe reagimet, besoj që ka treguar reagimin profesional të policisë së Kosovës. Ka shënuar progres të mirë në funksionimin e një ekonomie funksionale, ku vendi është ballafaquar me sfida në çuarën përpara të ligjeve për të cilat Kosova ka nevojë. Pritet dhe përmirësim gjyqësor. Kosova ka një nivel më të madh të pastrimit të çështjeve dhe ka grumbulluar numër në madh të lëndëve në pritje. Në fushën e mjedisit kemi përparim të kufizuar.